Në Shqipëri ekzistojnë 8 pakica kombëtare, njëra prej tyre është ajo egjiptiane. Shpeshherë anëtarët e këtij komuniteti ndjehen të diskriminuar nga shoqëria shqiptare, si për shkak të ngjyrës, ashtu edhe për shkak të veshjes. Shprehet Brejdon Xhavara, një i ri nga komuniteti egjiptian. Xhavara gjithashtu tregon se diskriminimin dhe paragjykimin e hasin edhe në aksesimin e shërbimeve publike. Aksesimin e shërbimeve publike është një nga pengesat që hasin individit shqiptar të këtij minoriteti në gjithë territorin e Shqipërisë. Normalisht hasin diskriminime dhe kur shkojnë për kërkuar një vend pune në zyrat e punës, qoftë kjo për shkak të artikulimit apo mënyrën e veshjes. Normalisht subjektet shikojnë anëtarët e këtij minoriteti qoftë dhe nga lëkura e errët që mbartin. Ka shumë probleme të tilla dhe ne po punojmë çdo ditë për të luftuar ato stereotipe. Komuniteti egjiptian kërkon që në çdo institucion shtetëror të ketë të paktën nga një përfaqësues, si dhe të përfshihet në kurrikulat mësimore historia e egjiptianëve të Shqipërisë. Të kemi një vend pune, pra të ketë një përfaqësues në çdo institucion publik, është një nga kërkesat që ne kemi kërkuar për shumë kohësh. Por ende kjo nuk realizohet nga institucionet publike tona. Dhe ende mbetet një sfidë që ne duam ta çojmë përpara. Kërkohet që nga institucionet përkatëse arsimore të ofrojnë bursa, të ofrojnë mundësi të tjera që studentët të vazhdojnë shkollën e lartë. Dhe normalisht pastaj me edukimin vjen dhe integrimi. Grupet tona, pra kolegët tanë, janë duke përpjekur me Ministrinë e Arsimit për të futur në kurrikula historinë e egjiptianëve të Shqipërisë, për kuptuar më shumë lidhur me kulturën, traditat, zanatat dhe bashkëtesën që ne kemi me shqiptarët. Të ndihesh i barabartë në shoqëri është një sfidë për çdo pakicë. Naim Yunusi, nga komuniteti egjiptian, është autori i dy librave me poezi. Ai shprehet se ka pasur të vështirë të bëhet pjesë e tregut për shkak të paragjykimeve, por gjithsesi, thot ai, ja dola. Ka qenë një sfidë sepse paragjykimet ka qenë një ndjesi jo në planin e përgjithshëm shoqëror, por kjo ka ndodhur tek individ të caktuar, Pikërisht duke pasur parasysh një gjë të tillë, unë jam përpjekur që nëpërmjet të dy librave, sidomos tek libri i dytë, nata e fundit, unë nuk kam derdhur ndjesinë e njerëzve të thjeshtë, të paragjykuar, si paraqitet ky paragjykim. E keni parë në shumë plane këtu parë, sidomos në planin politik. Duke bërë një krahasim mes viteve të fëmijërisë së tij dhe asaj që shikon sot tek fëmijët, Yunusi shprehet se fatkeqësisht paragjykimet janë shtuar. Është për çudi se përsëri ndodh po e njëjta gjë. Ndoshta paksa më e ashpër paragjykimi, paksa më e ashpër. Për shembull, sot ne kemi parë nga afër dhe kemi ndjerë një lloj racizmi më të fortë sesa në kohën time. Jo vetëm tek ky komunitet, por paragjykimi dhe diferencimi për shkak të fesë, ngjyrës apo prejardhjes vijon të mbetet edhe sot një nga sfidat e shoqërisë civile për të bërë të mundur zhduken e këtij fenomeni.